Për shëndetje me së tribuna Channel, mirë se keni arë në emisionin më të ri, Sin Shpe. Po fillojnë, e one qka me bo? Qka me bo? Herë të shko këqër fotbal. Po gjos hanë fisi, qka hanë kjo bia. E qita nish, e ngrëra. Edhe kur marë shumë s'kom qajt një të ka. Torti është e mirë, ke parasysh? Mirë, po. Qa me mundë? Unë dëllë gjevësh, jo? Pes. E kopër, pika. Jam e stashtë, sonë jam shumë i sakta, dhe ne s'kom qef. Voti boj në sy, kështo, edhe me lak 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 në tundje. Më dhonë, i bëj voti shkri i kejtë. E deshta me hakikate, te qmova mi kështë e shtrej. Mos harroni të na shikoni çdo të ditë në orën 17:15 në Tribuna Channel. Mirëmbëjtje.